Të prekurit nga koronavirusi në fund të shkurtit ranë me 7 fish në raport me janarin, ku shënua dhe piku i valës Omikron, por humbjet e jetës mbeton pothuajse në të njëjtat nivele. Mjekja e COVID-1 Esmeralda Meta shpjegon se pacientët paraqiten në spital, kurse mundja ka avancuar. Rasteve që hospitalizojnë janë rastet e formave shumë të rënda dhe kritike. Që paraqiten me insuficienca të thella respiratore, një përqindje lartë e tyre janë në regjime respiratore invazive ose jo invazive, ose të bashkëshoqëruara me sëmundje kronike madhore problematike. Aktualisht rënja e numrit të infektuarve është reflektuar dhe në spitalin infektiv. Urgjencat janë përgjysmuar krahasuar me 2 javë më parë, ndërsa pacientët që po dominojnë janë në moshë të mesme dhe me sëmundje të tjera. Aktualisht predominojnë pacientët që janë ose të pavaksinuar, ose pacientët që kanë patologji të tjera shoqëruese, predominon kryesisht grup mosha mbi 55-65 vjeç. Të sëmurët në gjendje më të rëndë vijojnë të trajtohen në COVID-1, megjithse me rënjen e numrit të shtruarve, infektivi po përgatitet për t'u nënshtruar rikonstruksionit, ndërkohë ata në formë të lehtë transferohen në COVID-3. I cili me nisjen e punimeve në infektiv do t'jetë spitali vetëm që do të trajtoj pacient me koronavirus.